ku më posë edhe kam. A, më ndrejdo na, keme ndu me u këthy. Që që, mu këthy, halo, së s'dit, s'kem vendos kur gjo heq, na jemi nga unë i lezit, po kemi banesh këm ferizaj, po, e, vim i regullisht, vim në mi familje. Do në këtë një persona, që po në Gjermani, po vjen investan edhe shpenzon në Kosovë. Investoj, ku më investu edhe halo, investoj. Si e të më kalon? Mirë, falinderit. Bukurash, përshëndetje. Shëndetje. Jemi prej emisionin 05, prej nga jeni. Na, honit e lezit, që 30 vite në Gjermani. Që 30 vite? Jemi e që qëmi emisionin e juve shpesh. Ok, po. Falinderit shumë. Apo më tregon, so po ju pëlqejmë? Shumë mirë. Keni ndo një kritik, apo vetëm lavdata? Veç lavdata, s'ka kritik. Shqiptar, s'ka kuni farë kritike, asë një përqenit. Falinderit shumë, është knaci që takojmë persona si jo. Knaci edhe me ju. Falinderit, so shpesh vjen Kosovë pushime? Dy herë deri në 3 ani vite. Dy herë 3, po. Sa po është e shpenzueshme? Shpenzimet, më varet me ekonomi që shqie. Varet? Po, a vet mirë. Si lipi zotit ma mirë, që që zotin a i ka dhonë shëndetin, gjithat mirat, asë gjo si lipi ma mirë e që. Zohen për këta. Thet që jetë ashtë e 30 vite atje. Po. Djoli jatë. Po, po besoj që ka lindë atje. Ka lindë 14 vjetë. 14 vjetë. Po. Bukurash, apo më tregan ti qka din për Kosovën? Sot fletë babi për Kosovën. Mirë. Lesni vetëm shqip në familjen tuaj? Po. Cilin vendin Gjermanite? Jemi në qytetin matë mirë Gjermanit, Bodensee. Si Bodensee, do me Friedrich Safen. Kufi Zvicër, Austri, po. Po, po. A më gërbeti u gërbet, atë s'ka dalim. Hamburgi, Bodensee, Franca. Gërbeti, gërbeti, ku dhe që je? Të tërguro është atë. Veq i joni peshon ma shumë. Ashtu e? Ma, vendi jonë ma i mirë është. Së ndrot me asë njojt. Hit, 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 ja. Po që është që ki shumë dashni për Kosovë? Kumë posë edhe kam. A, më ndrejdojnë a keme ndu me u këthy? Që që, mu këthy, halo, së s'dit, s'kem vendos kur gjo heq, na jemi nga unë i lezit, po kemi banesh këm ferizaj, po, e, vim i regullisht, vim në mi familje. Do në këtë një personal që po në Gjermani, po vjen investan edhe shpenzon në Kosovë? Investoj, ku më investu edhe halo, investoj. Po, edhe si gjithë humanitari jam, okay. Jo ndimoj të varfere, po, po sosht me tash me tërgu ena, ema këto veç që ndimoj mi... Do në dhoni ndimon populli shqiptar? Po, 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 të varfere ma shumë, ambulantave, e, po, shumë. E mirë, ja. A po më tregon edhe sot dhe t'i kipo shqiptar ashtu? Po, i kam edhe një dy javë, se pa, unë e dje ku mardhë. Se ka gjvundi? Po pushimin e ku pas nga 15 gushti deri me 15 shtator. Çka punon atje me çam? Jam shofer autobusit 26 vite shon. 26 vite veç me autobus. Po sa është e shtir puna që e bën? Që nëse ki guxim, e ki vullnet, e ban me zemër, asnjë punë nuk është e vështirë. Hiç. Mendim me zotit, ja asnjë trojç. Zoti na i ka dhënë shëndetin, gjithat mirat si lipi zotit, punë do të më bën. Si këtu, si në Gjermani, ku që kaj të etur është farës. Puna është pa punë s'ka ku gjo heq. Ja, ja. Edhe kjo shkon në shkollë, ka pak edhe ki punon në gazeta, shpërndoni, dhe shka. E shtimi ka pagës, se për në fillim duhet pak se zvan, pa, ja, ja. Bëra, që apë më të regan, so e vështirë po do këtë puna? Êshtë e shtirë puna që e banë? Mi shpërndo gazetat? Jo, sa e vështirë. Së është e shtirë? Apo të paguat mirë? Po, po që i mjaftojnë për shpenzimet e vetë, apo besoj, për shpenzimet edhe i deprojnë. E mi të frumë që të projnë, valla, jo, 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 si të projnë. Ja, po, edhe na indimojme, veç me i natë rrugën e drejtë, se më sarin e për në rrugë lasdrotan e që... Në të punën shumë e djallin, mirë është me to, ja të regon udhën e drejtë. E batë, mbramje, konsultumi, qëka me bo, qështu do të me bo, kështu, qëka është mirë, qëka është keq, edhe në ketë në varët, ditë sotit nga prinderit, të fëmija. Prindere, nëse ka aktivitete ma shumë mirët me fëmijët, nuk ka me pas problem. Ku qëkoj, si këto si jasë në përëndim. Qa me ndonë, prindere shqiptare, apo punojnë me fëmijët e tyre? Në përgjësi. Në Kosovë. Prindere që jetojnë në Kosovë. Prindere shqiptare, apo punojnë me fëmijët e tyre? Po, shi që, tash pagës kanë ndryshues, nuk ka sikur para 20 vite. Qka kanë ndryshu, dhe pse kanë ndryshu? Teknologjia, mobilet, ma shumë mirë me mobile. Edhe janë, do me thonë, distancu mua bjetet këto shëqënia, po.
Si... Pa kam diku për keq apo për mirë teknologjia tek ne? Menion, ja, teknologjia është e mirë. Të shku më zhvillua, nuk është... Gjdo sen që ka del i ri, është ma i mirë. Teknologjia, ja, adhe është... Na, e na të shku ka Rusia, më mu shkatrua ka Amerika. Ja, teknologjia... Amerika në gjithë mund. A, ja, një ashtë, ja, s'ka të. Ja, ja, jemi mirë njës gjithë, ja, ja, s'ka. Një, ata. Falenderit shumë nga si që të akumë, pushime sa më të të nëshme. Falenderit, respekt, ndë gjumi, iru pashim.